Departamenti Amerikan I shtetit I jep lajmin e papritur për kryeministrin Rama. Departamenti Amerikan I shtetit ka njoftuar se sekretari Amerikan Antony Blinken do të zhvilloj këtë të diel takim me kryeministrin Edi Rama në Bruxelles. Nuk dihet se ende se çfarë do të diskutohet, por kujtojmë se disa javë më parë me një mesazh në Twitter, sekretari I shtetit Antony Blinken shkruajti se Berisha dhe familja e tij janë shpallur zyrtarisht të papërshtatshëm për të hyrë në SBA dhe prandaj dhe ju ndalohet hyrja në vend. Ky takim vjen në një moment të rëndësishëm për vendin tonë, kur në muajin e ardhshëm pritet vendimi për hapjen e negociatave të antarësimit në Bashkimin Evropian.